Morali dyfisht. Sot dua të filloj me një pyetje. Pse në disa familje djali dhe vajza rriten në të njëjtin kulm, por me dy rregulla të ndryshme? Djali del, djali ka më shumë liri, djali mund të ketë një lidhje, dhe shpesh dëgjojmë është djalë. Por, kur vajza dëshiron të njëjtën liri, papritur gjithçka ndryshon. Ti e vajzë, ke kujdes. Çfarë do të thonë njerëzit? Mendo për familjen. Dy fëmijë të njëjtin prindër, por me dy standarde. Pse? Shpesh shkaku është shumë i vjetër se vetë prindrit. Për brezat e tërë, në shumë familje tradicionale, vajza është lidhur me nderin dhe reputacionin e familjes. Prandaj është kontrolluar më shumë, ndërsa djalit i është dhënë më shumë liri. Dhe kështu këto rregulla kanë kaluar nga një brez te tjetri, shpesh herë pa e pyetur kurrë a kanë ende kuptim, si për shembull në shekullin 20, 21. Por këtu shfaqet një kundërshtim shumë interesant. Një baba mund të ketë problem kur vajza e tij takohet me një djalë, por kur djali i tij takohet me një vajzë, nuk e shemë të njëjtin shqetësim. Por prit pak, ajo vajzë me të cilën takohet djali yt është gjithashtu vajza e dikujt tjetër. Edhe ajo ka një baba, edhe ajo ka një nënë, edhe ajo është rritur në një familje. Atëherë lind pyetja: nëse nuk dëshiron që një djalë të sillet në një mënyrë të caktuar me vajzën tënde, pse pranon kur djali yt sillet në të njëjtën mënyrë me vajzën e dikujt tjetër? Nëse diçka është moralisht e gabuar, ajo nuk mund të bëhet papritur e drejt vetëm sepse këtë herë është djali yt që po e bën. Këtu fillon morali dyfisht. Dhe kjo mënyrë e të menduarit mund të lërë zhurmë edhe të vajza, sepse ajo shikon vëllain e saj dhe mendon: pse ati i besohet, ndërsa mua jo? Pse ai mund të njohë dikë, ndërsa unë duhet të kem frikë? Pse liria e tij konsiderohet normale, ndërsa liria ime konsiderohet rrezik? Dhe ndonjëherë kontrolli nuk e mëson vajzën të marrë vendimet e mira, përkundrazi, e mëson vetëm të fshehë më mirë. Sepse kur sinqeriteti sjell gjithmonë ndalim dhe gjykim, fëmia mund të mos ndaloj se jetuari, mund të ndaloj vetëm se treguari. Dhe kështu humbet gjithçka shumë më e rëndësishme se kontrolli, besimi mes prindit dhe fëmijës. Por edhe djali merr një mesazh. Kur gjithë jetën dëgjon: ti je djalë, për ty është ndryshe. Ai mund të mësoj se rregullat morale ndryshojnë sipas gjinisë. Prandaj nuk mjafton t'i thuash vajzës: ki kujdes nga djemt. Duhet t'i thuash edhe djalit: bëhu një burr nga i cili vajzat nuk kanë nevojë të ruhen. Sepse një ditë djali yt do të dashurojë një vajzë dhe ajo vajzë do të jetë vajza e dikujt tjetër. Një baba tjetër do të doja atë vajzë, po aq sa ti e do tëndën. Kjo nuk do të thotë se fëmijët nuk duhet të kenë kufi. Duhet, por kufit duhet të bazohen te mosha, pjekuria, siguria dhe përgjithësia. Jo vetëm te fakti nëse fëmia ka lindur djalë apo vajzë. Nëse një rregull është në moral, duhet të vlej për të dytë. Nëse kërkon respekt për vajzën tënde, mësoje djalin tënd të respektoj vajzën e dikujt tjetrit. Nëse dëshiron që dikush të sillet me dinitet ndaj vajzës tënde, mësoje djalin tënd të sillet me të njëjtin dinitet ndaj vajzës së dikujt tjetër. Sepse respekti nuk fillon vetëm kur bëhet fjalë për fëmijët tonë. Ndoshta duhet të ndalojmë se rrituri vajzën me frikë dhe djalin me privileg. Të dy duhet i rrisin me respekt, përgjegjësi, ndërgjegje dhe me të njëjtin standard në moral. Sepse në fund pyetja është shumë e thjeshtë. Nëse nuk e pranon një sjellje kur bëhet fjalë për vajzën tënde, pse pranon kur djali yt bën të njëjtën gjë me vajzën e dikujt tjetër? Ajo nuk është thjesht një vajzë.
edhe ajo është vajza e dikujt tjetër. Dhe nëse morali ndryshon vetëm sepse këtë herë nuk bëhet fjalë për vajzën tënde, atëherë duhet të kemi guxim të pyesim: a është ky moral apo morali dyfisht?